e kuptonte shumë qartë që ky nuk ishte momenti I dur. Unë jam pak a shumë dakord me Zotin Spahiu që strategjia serbe është strategjia një konflikti të ngrirë, në më thërë nuk janë vetëm dy opcionet, luft ose marveshje. Ka dhe një opcion të tretë, I cilë është konflikti ngrirë për të ashtyrë këtë çështje në një kohë më oportune për Serbinë. Mirë po, unë nuk besoj se Serbia po pret të zgjedhjet amerikane dhe aq më pak zgjedhjet europiane. Në më thërë, në zgjedhjet amerikane, pritet të fitoj kandidatit Trump, I cili do të ndryshon të një parsoj, do më thënë, skenën geopolitike botërore. Mirë po, Trump ka qënë në pushtet dhe Aleksandr Vučić nuk është të përfitoj në gjithë matë nga kjo. Atëherë, unë mendoj që strategjia serbe është për të quar këtë më gjatë. Do më thënë, deri sa do të mund të ndryshonin konjunkturat botërore, dhe temi që në dekadën e fundit, Kina është futur fuqishëm në skenën, në arenën ndërkombëtare, dhe temi. Dhe duke parë afërsinë e presidentit Vučić me presidentin kinez dhe afërsinë e Serbisë me Kinën, do të thonë të bën të mendosh se Vučić shpreson që në një botë të nesërme të dominuar nga Kina, sepse ne dim që situatat në geopolitikë ndryshojnë me shpejtësi, atëherë do me thënë ai të zgjidhë çështjen e Kosovës që do tjetë një kohë më oportune për ta. Për të kthyer tek pyetja juaj, tek Radičić. Po. Atëherë, Radičić, për mendimin tim, është një buk emisar, kokë turku pak a shumë për kthyer në Shqip, i cili beson, ndoshta në mënyrë naive, ndoshta nuk ka asgjë tjetër, këtë nuk mund ta diem, se Serbia do ta mbrojë. Mirë po, në një moment saktuar, Serbia nuk mbrojti as liderin e saj, e dorëzoi. Milloševićin e dorëzuan në Hagë, vdish në Burg. Ndërkohë që askush nuk do të besoj shtetin serb me një proces brënda Serbisë. Dhe më thënë, që se do të ketë një gjykim të drejtë, Radičićit, ky gjykim I drejtë duhet ndodhi aty ku ndodhi dhe krimi në Kosovë, dhe në rrasë se Serbia nuk e konsideron Kosovën si një shtetë, për e konsideron pjesë të sajën, I gjithë komunitetin ndërkombëtar, të paktën ai perëndimor e konsideron Kosovën shtet të pavarur. Do të thonë në final vetëm kjo mund të shikohet zgjidhja.